Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay. وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها. Kërkoj shpërblimin tënd, o Zot, dhe nderimi e lavdërimi i Allahut qoftë për ty për Ehli Bejtin e Resulit tënd. O Zoti im, të lutem me mëshirën tënde që përfshin çdo send, me fuqinë tënde me të cilën ti mposht të gjitha sendet, përpara së cilës nënshtrohen të gjitha gjërat, përpara së cilës përulen të gjitha sendet. Të lutem me forcën e imponimit tënd me të cilën ti mposht të gjitha sendet. Me madhështinë tënde që nuk e përballon asnjë send. Me madhështinë tënde që ka mbushur të gjitha sendet. Me pushtetin tënd që është lartësuar mbi të gjitha sendet. Me fytyrën tënde të qëndrueshme pas zhdukjes së gjitha sendeve. Me emrat e tua, të cilët kanë mbushur anët e të gjitha sendeve, me diturinë tënde që ka rrethuar të gjitha sendet, me dritën e fytyrës tënde që ndriçon të gjitha sendet. O dritë, o i shenjtëruar, o i pari i të parëve, O i fundmi i të fundmëve, o Zoti im, falmi mëkatet që asgjësojnë përfundimin e veprimeve të mira. O Zoti im, falmi mëkatet që sjellin ndëshkimin. O Zoti im, Falmi mëkatet që tjetërsojnë mirësitë. O Zoti im, falmi mëkatet që bllokojnë lutjen. O Zoti im, falmi mëkatet që sjellin pësimin. O Zoti im, Falmi mëkatet që ndërpresin shpresën. O, Zoti im, më fal çdo mëkat që kam bërë dhe çdo gabim që më ka kaluar. O, Zoti im, kërkoj të afrohem tek ti duke të përmendur ty. Kërkoj ndërmjetësimin me ty për te ty. Të kërkoj që me bujarinë tënde të më afrosh pranë vetes tënde. Të më inspirosh që të të falënderoj vetëm ty. Të më inspirosh që të të përmend vetëm ty. O Zoti im, të kërkoj me përgjërim, me përulësi dhe me frikë, të më ndjesh e të më mëshirosh. Me caktimin tënd të, bu, të bësh që unë të ndjej kënaqësi. Të më bësh dëshmues të kënaqësisë dhe kryeulët në të gjitha gjendjet. O Zoti im, të drejtohem me kërkesën e më të varfrit më nevojtarit. Ashtu siç kërkon vetëm ai që ka dëshirën e madhe për t'u drejtuar vetëm te ty. O, Zoti im, pushteti yt u madhëroftë, pozita jote u lartësoftë. Fuqia e pushtetit tënd është e fshehur për të asgjësuar dredhitë. Urdhri yt është shpallur haptas. Forca jote mposhtëse dominon. Fuqia jote është e pandërprerë dhe nuk mund t'i shpëtojë gjykimit tënd. O, Zoti im, për mëkatet e përligësitë e mia nuk gjej as falës, e as dikë që t'i sprapsoj. Nuk gjej askënd asgjë përveç madhërisë tënde, që punët e mia të këqija të m'i shndërrojë në të mira. Nuk ka zot tjetër përveç teje. Ty nuk të mungon asgjë. Ti nuk ke nevojë për asgjë. Ti nuk ke asnjë të metë e asnjë mangësi. Të lutem me falënderimet e me lavdërimet që janë të veçanta vetëm për ty, unë i bëra padrejtësi vetvetes me guximin e padijes time. Unë gjeta qetësi jo vetëm nga përmendja e përhershme që ti bën për mua, por edhe nga ai që prej teje vjen mbi mua. O Zoti im, o miku im, o zotëria im, o zotëruesi im, sa të liga më ke mbuluar, sa skandale fatkeqësi më ke pakësuar, nga sa goditje të pritshme më ke ruajtur, Nga sa punë të urryer më ke sprapsur. Nga sa të këqija më ke ruajtur, sa lavdërime të bukura të cilat unë nuk e meritoj ti i ke përhapur për mua. O Zoti im, sprovat që unë kaloj janë të mëdha. Gjendja ime e keqe u bë e tejskajshme. Punët e mia mbetën vetëm të mangëta dhe prangat më lidhën. Prerja e shpresës më mbylli derën e dobësisë. Më gënjeu kjo botë me mashtrimet e saj. Më gënjeu egoja ime me veprimet e dënueshme gjaku im i shprishur. O, Zoti im, pash madhërinë tënde, mos i vër perde lutjes që të bëj për punët e veprimet e mia të këqija. Mos më diskredito duke mbuluar të fshehtët e mia për të cilat ti ke dijeni të plotë. Mos e shpejto ndëshkimin mbi mua për shkak të punëve të liga që kam bërë në vetminë time, as për shkak të ligësive ku jam zhytur nga padija ime. As për shkak të epsheve të shumta dhe të shkujdesjes. O, Zoti im, pash madhërinë tënde, ji i butë me mua në të gjitha gjendjet, të më ndiqsh në të gjitha punët për të cilat duhem ndëshkuar. O, Zoti im, o edukuesi im, cilin kam unë përveç teje? O sunduesi im, ti vendose që unë të ndjek dëshirat dhe egon time dhe të mos jem e kujdesshme ndaj zbukurimeve që më bën armiku im, i cili më mashtroi me ngasjet e tij dhe unë e kënaqa atë me veprimet e mia. Unë e tejkalova edhe atë që ishte vendosur të ndodhte mbi mua. Unë shkela kufijtë që ti ke vënë dhe kundërshtova disa nga urdhrat e tua. Lavdërimi e falënderimi janë vetëm për ty. Për të gjitha këto, nuk kam asnjë argument në favorin tim. Gjithçka që më ndodh është me vendimin e caktimit tënd. Të gjitha këto më imponohen nga urtësia jote dhe sprova në të cilën ti më ke vënë. O, Zoti im, unë vite ti pas i kam lënë mangut përgjegjësitë dhe kam shpërdoruar me veten time. Vite ti duke të kërkuar ndjesë dhe penduar dhe duke mos preferuar të ardhmen. Vite ti duke të kërkuar falje për mëkatet e duke qortuar veten. Vite ti, e vendosur, e dëgjueshme dhe mirënjohëse. Wa kam min thana'in jamilin lastu ahlan lahu nasharta. Allahumma la ajidu mafarran mimma kana minni. ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري Nuk gjej vend nga t'ia mbath për ato që kam bërë. Nuk gjej vend ku mund të kërkoj ndihmë për punët e mia duke t'u drejtuar ty. Përveç pranimit të ndjesës që i kërkoj madhërisë tënde, të më fusësh në gjerësinë e mëshirës tënde. O, Zoti im, pranoje ndjesën time. Më mëshiro kur jam në gjendjen më të vështirë, Dhe më shpëto nga vështirësitë e mëdha që më vijnë nga punët e mia. O, Zot, mëshiroje dobësinë e trupit tim, hollësinë e lëkurës time, si dhe thyeshmërinë e kockave të mia. Ti që fillove krijimin tim, mbrojtjen time, edukimin tim. Ti që fillove mirësitë për mua dhe ushqimin tim. Më fal për hir të fillimit të bujarisë tënde dhe mirësisë tënde më të parë mbi mua. O Zoti im, o Zotëria im, o edukuesi im, a do të më fusësh në zjarrin tënd pasi unë kam besuar se vetëm ti je Zoti një i vetëm? Pasi zemra ime është përqendruar vetëm në këtë besim në njohjen tënde, Dhe gjuha ime është e vendosur të të përmend vetëm ty. Besimi në ndërgjegjen time vjen prej dashurisë tënde. Vjen pas mirënjohjes dhe lutjes time të sinqertë. Unë jam plotësisht e nënshtruar ndaj pushtetit të sundimit tënd. O ti më i nderuari, është e pamundur që ti të humbësh atë që vetë edukove dhe të largosh atë që ti vetë ofrove, ose ta lësh në rrugë të madhe atë që ti vetë i dhe strehë. Ose të dorëzosh në fatkeqësi atë që ti vetë ndihmove dhe mëshirove. Ah, sikur kjo lutja ime, o zotëria im, zoti im, o më i afërmi im, të ishte aq e fuqishme sa të ndalte ndëshkimin në zjarr. Për ata që kanë ulur kokën në sexhde për madhërinë tënde, Për ato gjuhë që shqiptuan nga thellësia e zemrës se ti je Zoti një i vetëm, për ato zemra që të falënderojnë e të lavdërojnë vetëm ty, për ata që pohojnë me mirënjohje se vetëm ti je Zoti e Zotëruesi, duke vërtetuar diturinë për ty që mbajnë në ndërgjegje, derisa u bënë të nënshtruara të frikësuara, dhe për ato gjymtyrë që me bindje të adhurojnë vetëm ty, dhe që të drejtohen ty me përvujtori për të kërkuar faljen e mëkateve. Ç'është ky mendim për ty? Sikur ti nuk na njofton për mirësitë që burojnë prej madhërisë tënde, o i nderuar, o Zot. Ti e di dobësinë time ndaj atyre pak pësimeve dhe mundimeve të kësaj bote. Ti i di të gjitha gjërat e padëshiruara që bien mbi njerëzit. Këto janë pësime e gjëra të padëshiruara që kalojnë në pak kohë, përballohen me lehtësi dhe brenda një afati shumë të shkurtër. Si do t'i përballoj unë pësimet dhe gjërat e padëshiruara që do të ndodhin në botën e ardhshme? Ato janë pësime të qëndrueshme që vazhdojnë gjatë. Këto pësime kurrë nuk do t'u lehtësohen atyre që do t'i pësojnë, sepse këto pësime të rënda vijnë vetëm prej zemërimit tënd dhe hakmarrjes tënde. Këto janë pësime që nuk i përballon dot as qiejt e as toka. O Zoti im, si do t'i përballojë robi yt i pafuqishëm i nënshtruar, i përbuzur dhe më i mjeruari ndër të mjeruarit? O Zoti im, o Zotëruesi dhe i Afërmi im, për cilën punë të ankohem te ti? Për cilën nga këto punë të shqetësohem e të qaj? Për ashpërsinë e ndëshkimit të dhimbshëm apo për kohëzgjatjen e pësimit? Nëse ti vendos të më ndëshkosh në grupin e armiqve të tu, në grupin e atyre që ndëshkohen për mëkatet e bëra, nëse ti më ndan nga të dashurit e miqtë të tu, o Zoti im, o Zotëruesi im, o i Afërmi dhe Edukuesi im, më jep durimin që të përballoj ndëshkimin tënd, po qysh mund të duroj unë ndarjen me ty? Prandaj, më dhuro durim që të përballoj nxehtësinë e zjarrit tënd. Qysh mund të duroj të të mos shikoj bukuritë e papërshkrueshme të mirësive të tua? Qysh do mundem të duroj të banoj në zjarr unë që shpresoj në faljen tënde? Betohem sinqerisht në madhërinë tënde, o Zotëruesi i Afërmi im. Nëse do të më lejosh të flas nga mesi i të ndëshkuarve, do të të drejtohem me zë të lartë, ashtu siç të drejtohen ata që shpresojnë. Do të të thërras ty me zë të lartë, ashtu siç thërrasin ata që janë të detyruar. Do të qaj para teje, ashtu siç qajnë ata që kanë humbur gjënë më të shtrenjtë. Kudo që të jem, vetëm ty do të drejtohem, o miku i besimtarëve, o qëllimi i fundit i shpresës së atyre që njohin madhërinë tënde, o ndihmuesi i të gjithë atyre që të kërkojnë ndihmë, o i dashuri i zemrave të të sinqertëve, o Zot i botëve. Am li tulil balai wa muddatihi. فلئن صيرتني للعقوبات مع أعداء ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاق O i dashuri i zemrave të të sinqertëve, o Zot i botëve, vetëm ty të kërkoj qetësinë pas shtrëngesës, vetëm ti je pa asnjë të metë dhe vetëm ty nuk të mungon asgjë, vetëm ti nuk ke nevojë për asgjë dhe vetëm ti je i plotpushtetshmi. O Zoti im, me lavdërime që të takojnë vetëm ty, nga mesi i të ndëshkuarve vetëm ti e dëgjon zërin e një robi musliman, i burgosur në zjarr për shkak të kundërshtimit të tij, prandaj ai po ndëshkohet për mëkatet që ka bërë. Ai është mbyllur në shtresat e zjarrit për krimet e mëkatet që ka kryer. Ai të thërret ty, Ashtu siç thërret vetëm ai që shpreson në mëshirën tënde. Ai të thërret ty me gjuhën e atyre që thonë, Ti je Zoti një i vetëm. Ai kërkon ndërmjetësimin tënd me cilësinë tënde si zotërues i gjithçkaje. O sunduesi im, si mund të gjëndrojë në ndëshkim ai që të lutet në butësinë tënde të premtuar? Si mund të durojë dhimbjet e ndëshkimit në zjarr ai që shpreson në mirësinë e në mëshirën tënde? Si mund të ta djegin atë flakët e zjarrit dhe ti dëgjon zërin e tij dhe sheh vendin ku ai gjendet? Si mundet që atë ta përfshijnë gjuhët e flakëve dhe ti di besimin e tij dhe dobësinë e tij të sinqertë? O Zot! Si mund të ta zvarrisin atë në një titull ndëshkues dhe ai të thërret ty? O Zoti im, si mundet që ai të shpresojë shpëtimin dhe ti e lë atë në zjarr? Larg. Larg qoftë ky paragjykim për madhërinë tënde. Asgjë e tillë nuk është e njohur nga mirësia jote. Nuk ka asnjë shembull të tillë që ti me mirësinë dhe bamirësinë tënde të kesh trajtuar me ndëshkim ata që besojnë se vetëm ti je Zoti një i vetëm. Betohem prerë në atë që di. Sikur në urtësinë tënde të mos ishte që ndëshkon ata që të mohojnë ty, dhe sikur të mos ishte vendimi yt për të ndëshkuar përjetësisht kokëfortët kryeneçë, zjarrin, ti do ta bëje të ftohtë shpëtim dhe askush nuk do të kishte vend në të. Të shenjtëruar janë emrat e tu të bukur. Ti je betuar. Do ta mbush zjarrin me mohuesit xhin e njerëz. Në zjarr, në zjarr do të qëndrojnë përjetësisht vetëm mohuesit kryeneçë e kokëfortë. Ti, vetëm ti që je lavdëruar e këtë e ke thënë qysh në fillim. Për një kohë shumë të gjatë ti dhurove mirësi të shumta e nderim. Nuk mund të jenë të barabartë besimtari me atë që lën urdhrin e Allahut. O Zoti im, o Zotëruesi im, të lutem me fuqinë me të cilën ti paracakton. Ti i vendos çështjet përfundimisht dhe me urtësinë më të madhe. Të lutem me fuqinë tënde me të cilën ti mposht gjithçka që e bëre të jetë në këtë botë. Të lutem largoje nga unë në këtë natë në këtë orë çdo mëkat që kam kryer dhe çdo faj që kam bërë, çdo punë të keqe që e kam mbajtur të fshehtë, Çdo punë të mirë që e kam ditur dhe kam mbuluar, ose kam shpallur, ose kam fshehur, ose kam nxjerrë në dukje. Të lutem largoje nga unë në këtë natë në këtë orë, çdo mëkat që kam kryer dhe çdo faj që kam bërë, çdo punë të keqe që e kam mbajtur të fshehtë, çdo punë të mirë që e kam ditur dhe kam mbuluar, ose kam shpallur, ose kam fshehur, ose kam nxjerrë në dukje. Çdo të keqe që ti ke urdhëruar dy shkruesit të nderuar të regjistrojnë. Ti ke ngarkuar të ruajnë çdo gjë që del prej meje. Ti ke bërë ata që dëshmojnë kundër meje së bashku me gjymtyrët e mia. Ti je mbikëqyrësi mbi mua përveç atyre që ti ke ngarkuar të më vëzhgojnë. Ti je dëshmuesi për gjithçka që atyre u mbetet e fshehtë, dhe që ti vetë me mëshirën dhe mirësinë tënde ua fshehu a mbulove atyre. Të lutem të më japësh me tepricë nga të gjitha të mirat që ti ke zbritur. Të më japësh çdo bamirësi që ke në mirësinë tënde. Çdo të mirë që ti shpërndan dhe çdo lloj ushqimi të mirë që ti ke dhënë. Të lutem për çdo mëkat që vetëm ti e fal, për çdo gabim që vetëm ti e mbulon. O krijues, o krijues, o krijues, o Zoti im, o sunduesi im, o zotëruesi im, O ti që disponon dobësinë time, jam në dorën tënde të më kapësh për koke të më flakësh në ndëshkim? Vetëm ti e di më mirë nevojën që kam dhe mjerimin ku kam rënë. Vetëm ti je mirë informuari për varfërinë time. O krijues, o krijues, o krijues. Të lutem me të vërtetën tënde, të lutem me shenjtërinë tënde, të lutem me cilësitë e tua më të larta e me emrat e tu më të mëdhenj. Kohën time në atë ditë, bëje të jetë vazhdimisht për të përmendur madhërinë tënde dhe në shërbimin tënd. Dhe punët e mia të jenë të pranueshme te ti, derisa të gjitha virdet dhe veprat e mia lavdërimet përkujtuese të jenë një vird i vetëm. Bëj që gjendja ime të jetë pa shkëputje në shërbimin tënd. O zotëruesi im, o ti që nuk ke tjetër përmbi vete, o ti te i cili unë parashtroj ankimet për gjendjen time, o krijues, o krijues, O Krijues, forcoji gjymtyrët e mia në shërbimin tënd. فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك O krijues, o krijues, o krijues, forcoji gjymtyrët e mia në shërbimin tënd, më bëj të qëndrueshme të vendosur në nevojat e mia. Më dhuro seriozitetin në frikën ndaj madhërisë tënde dhe vazhdimësinë e pandërprerë në shërbimin tënd. Gjithçka ta bëj me shpejtësi vetëm për ty. Në sheshin e konkurruesve të dalluar që nxitojnë për të ti, unë jam më e përvëluara ndër të dashuruarit për t'u afruar te ti. Që të jem afër teje, ashtu siç janë të përkushtuarit. Të jem nën frikën tënde ashtu siç janë të vetëdijshmit. Më bashko me fqinjësinë tënde së bashku me besimtarët. O, Zoti im! Sprapse atë që ka qëllim të keq ndaj meje. Vetëm ti asgjëson kurthet e kujtdo që ngre kurthe kundër meje. Bëj që ndër robët e tu të kem vendin më të nderuar pranë teje. Bëj që të jem më i afërm dhe më i privilegjuar pranë madhërisë tënde. Të gjitha këto arrihen vetëm në sajë të mirësisë tënde. Më begato me bujarinë tënde dhe më bëj që të prirem kah lavdia jote. Më ruaj me mëshirën tënde dhe bëje gjuhën time që të të përmend vetëm ty. Bëj që zemra ime të jetë e zhytur në detin e dashurisë vetëm për ty. Bëj mirësi të veçanta me përgjigjen e bukur ndaj lutjes time. Më pakëso pësimet që do të bien mbi mua dhe m'i fal gabimet që bëj pa dashje. Ti me caktimin tënd, u ke vënë detyrë robëve të tu që të të adhurojnë vetëm ty. Ti i ke urdhëruar ata se do të të luten vetëm ty. Ti i ke siguruar se do t'i përgjigjesh lutjes së tyre. O Zot! Fytyrën time e kam drejtuar vetëm te ti. Te ti o i madhi Zot i kam shtrirë duart e mia. Pashë madhërinë tënde. Përgjigju lutjes time. Më komuniko qëllimin tim të fundit dhe mos e privo shpresën time nga mirësitë e tua. Më ruaj prej të keqes së armiqve të mi, xhin e njerëz. Vetëm ty të arrin me shpejtësi kënaqësia për punën e mirë. Fale atë që nuk zotëron gjë tjetër përveç lutjes. Vetëm ti je vepruesi sipas dëshirës. Të drejtohem vetëm ty, sepse emri yt është ilaç, përmendja jote është shërim dhe bindja ndaj madhërisë tënde e mjaftueshme. Mëshiroje atë që ka për kapital vetëm shpresën dhe për armë ka vetëm të qarën. O Zot! Fytyrën time e kam drejtuar vetëm te ti. Te ti o i madhi Zot i kam shtrirë duart e mia. Pashë madhërinë tënde. Përgjigju lutjes time. Më komuniko qëllimin tim të fundit dhe mos e privo shpresën time nga mirësitë e tua. Më ruaj prej të keqes së armiqve të mi xhin dhe njerëz. Vetëm ty të arrin me shpejtësi kënaqësia për punën e mirë. Fale atë që nuk zotëron gjë tjetër përveç lutjes. Vetëm ti je vepruesi sipas dëshirës. Të drejtohem vetëm ty sepse emri yt është ilaç. Përmendja jote është shërim dhe bindja ndaj madhërisë tënde është e mjaftueshme. Mëshiroje atë që ka për, ka për kapital vetëm shpresën dhe për armë ka vetëm të qarën. O mirës i madh, o sprapës i ndëshkimit, o drita më e shpejtë për ata që janë në errësirë, o i shumëdituri që nuk mësohesh, lartësoje Muhamedin dhe familjen e Muhamedit dhe me mua, bëj ashtu siç do bësh vetëm ti me ata që meritojnë. Mirësia e veçantë e lavdërimi i Allahut qoftë për të dërguarin e tij, për imamët e bekuar nga familja e tij, për të gjithë, shumë nderim e mirësi. وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك.